Djalimi i Aleksandr Vučić në organizatën e Kombeve të Bashkuara bëri ehon në kuptimin e parë të fjalës, pra vetëm në muret e një salle gjysmë bosh. Me këto nota tallse, Media Nova e Beogradit ka komentuar adresimin e presidentit të Serbisë në asamblenë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Raportohen disa nga pjesët kryesore të fjalimit të tij, natyrisht me nuanca përqeshje dhe ironie, veçanërisht kur citohet Gandhi dhe lojrat e fjalëve me paqen. Mirë po, pa kush pati mundësin t'i dëgjonte drejt për drejt këto fjalë të forta të presidentit, vion komentin Nova. Media në fjalë shton se në momentin kur presidenti i Serbisë ka folur në foltore, salla asamblesë përgjithshme ishte pothuajse bosh. Jo shumë përfaqësues të vendeve të botës patën rastin ta dëgjonin këtë fjalim aq të fuqishëm, vion komentin Tallës, Gazeta Serbe.